Nga gjithë eksperimente që kemi bërë, ky hibrid është më i përshtatshëm për sektorin tonë. Vitin që vjen këtë hibrid do ta mbjellim në të gjithë sektorin. Si thoni? Ashtu është vërtet. Ka që vjetu bërë omë i bardha, dhe asë në ndër se kam parë që në këto gërgjet tona të bëhet ky misër për mashalla. Të lumt më i bardha, ju lumt. Mori ju lumt juve se ju në e zbardhet faqen. Syçka, larushka, bejka, e kanë arritur rendimentin. Po kjo? Edhe kjo, mirë është. Nesër ju si brigatë eksperimentimi do të bëni plasjen e fundit. Ka mbaruar prerja e parë. Po. Është hapur fronti. Dhe sonë turni 3 do të hap birat. Po. Për klasjen e fundit do të bëhet nesër. Në mënyrë që pas klasjes, shtroja të mos na mbetet varu. Po. Birat dhe dinamiti të mos vendosen afër shtrojes. Po këtu, më poshtë saj. Ky është një moment shumë i rëndësishëm që kërkon prej nesh kujdes të madh. Në këtë mënyrë ne paksojmë sterilin deri në masën 5%. 100 tërë e ke thënë këtë orgjik. Kafe, Oli. O, Sali. O, dra. Ha, më inxinjë. Plasja më vjen me ty. Shtrojën e galerisë turnit nuk e kështë bërë si pas projektit. Pra ndaj sterili del 10% më shumë nga që parashikon ky projekt shfrytëzimi, që ne po eksperimentojmë sot. Po ta kështë dubluar mirë shtrojën, si që kemi parashikuar këtu në projekt, nuk do të kështë ndodhur kjo. Këtë drejtë, inxinjë. Këtë drejtë, inxinjër. Po ti e kupton që nuk më duhet mua kjo. Edhe Tiraqi. Për para se të kontrolloj frontet e tjera, duhet të kështë kontrolluar më mirë punën. Punë mbarë. Mbarë pas, barë. A u lodhët, gra? Nga pak. Eh, moj bardha. Po të mos kishe ngullur këm ti, dushke e ferë do të mbeti këtë vënd. Ta mamë si 10 vjetë më parë. Mos fol ashtu se këtë punë se bën dot një njerëj. E, ashtu është vërtet, jo se këtë kam thënë edhe në mbledhje unë. T'kujtohet? Em kujtohet, kujtohet. Po ti shkulim këto shkurre, do të na mbetej pastaj baktia pa kullotur. E po të shkuara të harruara tani. Mbarë pas, inxinjer. Mbarë. E, u lodhe. Jo, inxinjer. Kemi bërë dhe? Si e mirë? Mirë, shoku kryetar, që kemi? Mirë, falim dhe rritë. Punë mbarë.
Si jeni mirë? Mirë se edhe kryetar. Marë faq. Ti Barda ketë drejtë. Me ndërtimin e stallave ne jemi mbrapa. Jo vetëm sektorin tuaj. Na rrezikohet përfundimi të udhëzimit në një kohë kur kemi dhënë fjalën. Por unë sot do të shkoj në qytet. Drejt ten park dhe do të siguroj 2-3 makina me qereste. O, inxhinier, sa vajti ora? 6:05. 6:10. Ka dalë një diell i bukur që të kujton plazhin. Ik more du ti, mendja te plazhi drejtë. Gjika ka këtë të mirë. I qëndron punës te kokë. Nxehet sa kur nuk e ecën puna, por ama ja del kry. Ju kujtohet juve kur ne kundërshtonim për shpimet e lagur? Jo na bllokohet martelje, jo ndeje, jo këndeje. Ne në patëm vend ngarkuse e rregulloi dhe vurin shpejtështu. Ai morë ti te kampi? I mora, po ti e morën telefon shokun Ali. Jo pse? Ka kërkuar që pak dhirt, kërkuam te C42, po nuk ti gjetëm. Ndoshta do të shpjerdhe ty në kam se mbeten minier. Si shkon eksperimentimi? Mirë, po nuk tha gjë përse më desht. Jo, nuk më tha. Mirë pashim. U po shkoj deri tek telefoni. Më tërkon urgjenti Shoku Ali. Shoku Ali? Oh, që pak dhirt? Po përse? Nuk e di. Nëna, mirë ka qenë me tension. Mirë. E, pa atëherë pa vim edhe ne deri te telefoni. Un po shkoj gjirin në bank. Mirë pashim. Ai shëndet. Si? Po. Pse? Mirë. Tani po vi. Mbi vendin tonë do të jetë kohë vranësira që do të vinë duke u shtuar e bazdite do të shoqërohen me qira të përkohshme. Era do të fryë lehtë e në pregdet herë mesatare nga ana e jugut. Temperatura më e lartë në vendet malore do të jetë rreth 11 gradë, ndërsa në i kanë bërë si kanë bërë 3 orë gjumë. 17 gradë Celsius. Se Tirana mund thirrshin kryetarin. Përse mua? 100 herë ma ke thënë. Po që të themë? Asu nuk e di. Të gjo, Sali. Ktheu dhe njerë të brigata eksperimentimit. Mirë. Dë gjo, dinamitin mos e vendos një afërshtrojës, por më poshtë saj, dakord? Mirë. Unë do të përpiqem të kthehem me një herë. Mirë. Të pëlçasi një herë birat e mesit. Pastaj të poshmet dhe më në fundë të sipërmet. Dakord? Qartë, 100 herë ma ke thënë, mos kit keq, hik pa merak, hajt miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Dëgjoj, Gjik, unë e kam thënë dhe në organizatë që neve nuk nga pëlqen që ti t'na ikësh. Po që në i gjë? U thuaj që ka malë në projektit, do t'a vënë zbatim u thuaj. Hajt miru pafshim. Si ish puna? Të kërkon sekretari i komitetit partisë. Po pse? Duhet t'jesh urgjentisht në Tiranë. Kaq më than, kaq të them. Unë? Ti apo kush tjetër unë? Që ngjek vizë ai sot. Thashë se mua nëna drejtë e mori. Në orën 11 duhet jemi në Tiranë të dy. Unë si shofer, ndërsa ti si inxhinier. Unë do të pres jashtë. Kurse ti kush e di se zyrë do kesh punë. Inshallah mbaron punë sonde dhe kthehemi, se sonde kam dhe një fejes. Vetëm mua, po edhe drejtorit? Shumë pyetje këti orgjik. Unë një copë shofer jam drejgjemori. Ndizë një herë. Jo, nuk dua. S'kam ngrënë akoma punë. Po vras më një përse më duan mua në Tiranë. Vetëm mua. Drejtorin jo. Se kuptoj do. Sonde do të bëjmë dhe shpërtimin e fundit me brigatën e eksperimentimit, prandaj. Ndoshta të thrasim projektin e rishfrytëzimit. Mbas se duan ta dëgjojnë nga goja jote se çfarë të mirë është po i sjell minierës. Ndoshta,
Po është e vendosur. Ne kemi 6 muaj që kemi nisur. Po që them unë Orgjik? Dhe jo, të marrë një panini një salqiqe për rrugës. Jo, jo. Hyr. O, Gjika. Një dita. Ajde, morë, Gjika, ajde. Ullu, nuk të lejmërova do të që mbram. Mund të të kisha marrë në telefon në galeri, por nuk doja. Nuk doja se do të rije i shqetsuar. Jo që më duan, jo po... Po pse? Si pse? Po për të mirë, më sigurisht. Do të të thonë ata atje. Ti e di që ne para një muaj të bëm karakteristikën. Po, por... Kaq. Duhet të nisësh. Shko edhe vishë robat. Ti gjik je nga kuadrot e para dhe i duesh partis. Minatori thjesht ishe, u bërë inxhinier. Tani... Mos e vrit mendjen kotë së koti. Hajde miru pafshim. Rukë të mbarë. Miru pafshim. E se arova. Do të marrësh me vete dhe një shoqe aty të komiteti partis. Eshte jo Bardha, jo Vani. Përgjegjësja e sektorit në kooperative. Lehi duhet ta njohësh se edhe ajo është antare plenumit. Po. Hiqë rrobat e punës, edhe mbathje, hm? Miru pafshim. Hajde rrugë të mbarë. Kur e lajmëruan? Mbërëm e lajmëruan. Pra ndaj rrihun dhe buzë varurdi? Shdrejqin ke? Se mos është hera e parë që atë e nisin Tiranë. Apo ke ndonjë hall tjetër? Jo, asgjë të betëve. Bardha është grua e mirë. Kot mera kosishti. Ashtu është vërtet. Por me gjithë atë nuk vjen mirë. Jo, pse shkon në Tiranë, jo. Në çdo seminar kombëtar, apo në çdo mbledhje që bën ministria për bujqësinë, atë e kanë thirrur. Por... Që dërëgjin ke atëherë? Asu nuk e marrëvesh. Ajo është bërë djuar. Agronome po. Gazeta, televizori, flasin për ta. Kurse unë një copë traktorist me një të djeqare të shalën beta. Që fletë kështu? Je në veta pa jo? Së të marrëvesh. Për ndërët familjes nuk të marrëvesh. Edhe ti e njëri i nderuar. Të të më shtjel dhe pak byrek, biro? Jo, nuk dua. Do të maruria. Merë edhe një triko. Nuk i tjetë rrugë. Po jo, më i nën, jo. Vire dhe këtë. Po ti e disin bajdo. Po s'ka lezet, kush e disin qfar zyre do t'hysh. Thuaj, mama, oh. Hajde, hajde, ke qenë, mama, su bëjko këfort. S'ka lezet. Më bëre dhëndër, më bëre. Po të më shoj në shok të pispilosu, me siguri do t'alet. Unë nuk shkoj në dasë. Hajde, hajde. Do vish sonte? Nuk e di. Si do qoftë në telefono, se dhe ne kemi merak. Mirë. Miru pafshim. Miru pafshim. U dhe mbartë ke qenë, nëna. Po djalin mire keni? Mirë. Tri herë kam pak shumë sikletë Orgjik. Pse tri herë? Po ja kështu të mbërthyre të kolarizu. Një herë kër u martove, kër mbërët e diplomën e vesot. Gruaj të tyrojt vesh kapistal. Gruaja, gruaj. Ky vetë me robet e minierës e ndjen vetën si lëkurën e ti. Hajtë, për hajrë li të dalë. Kurse ju gratë e kini ndryshe. Pse? Po ju me një copë pusar reguloheni. Mos edhe ti ke dalën propozimin që të korësh grurin me mënyrën e re si Gjika Minerali? Jo, jo. Po pse të rasin kjeveri? Sa kujntali grurit dhe marrësh për hektarë si vjetë? Dy më shumë se parashikim. Do me thënë dhe kalosh këmishtaj. Të shumë. Ju lumë. Më kam thënë që e shpuz nga goja. Pa, shefet më të egra sot janë gratë. Pse do thoni ju? Po, nuk pin gratë as duhan, as kafe, as raki. Ja kam ti me shoqe unë, edukatore në kopësh është. Po kur vjen në shtëpi ama, 8 me 2 ma bën komandante është. Që kur ka marrë në dorë gruaja ekonominë e familjes, ka marrë edhe pushtetin e saj në dorë. Kurse ne burrat jemi vetëm për llafe. Mor, po më duket se qenë ke pa konservator ti. E dëgjon Orgjik. Na futi edhe në kallëpe tjera tani. Kurse ne burrat jemi ndryshe. Dëgjoni mua ju. Thank you.
ndaloj të komiteti qëndror? Jo, jo, ndaloj të këto makinat atje. Sa vajti ora? 11:50. Tamam kemi ardhur, a? Shqyqyqës bëm dhe i gomë rrugës e dhe ishim bërë me turp. Unë të presë këtu, apo shkoj të drini? Si të duash. Atëhere po shkoj të pi një kafe, dakor? Mirë. Ju vaft mbarë, shefe. Faleminderit. Mos mi merë me gjithë mend fjali që thash në rrugë, a? Jo, dakor? Jo. Hajtë, suksese. Miru pashë. Si e ndjen vetën ti? Nuk e di. Asu nuk e di. Drita, shosja Drita. Ç'kemi Bardha? Si jemi shëndet? Burri juaj? Jo, është inxhinier në Minjer. Gëzoj. Po ç'kemi? Si ke fëmijët me shëndet? Mirë. Me shosjen Drita kemi qenë në kongresin e gruas. Kemi ndenjur shumë bashkë. Sa mirë që u gjeta shosja Drita. Na kanë thirrur këtu. Po? Kam nevoj për diçka. Diçka shumë të rëndësishme. Me knejsi. Mirë. Shkojmë. Barove? Po. Bardhën ku e le? Do takojmë në orën 3. Shkojmë pim një kafe? Dakor, shkojmë. Nuk e di, po, kur më komunikuan, ngriva kret. Drejtorisht drejtorie në ministri. Këtë unë, a do të bëjtë dot. Nuk e di, po, u hutova. Desha të athosha atyre shokve, u blokova fare. A do të justifikoj këte besim, shoqja Drita. Nuk e di se qëfar të dhem, po, akoma se ka marrë vetën. Pra ndaj ju morën telefon. Disha të takoja sa ma parë. Ty a thoshe, ty o hapja zëmrën. Këtën tiranë s'kam njeri tjetër që mund të flashë këshullirisht si me ju. Dhe jo, Bardha. Që të thënë që ti do të bësh të punë e përgjegjësi. Edhe do të bësh shumë mirë. Kjo nuk ka diskutim. Ti ke dhënë prova. Vetë fakti që ti ke ndjenjën e përgjegjësi stregon se, po këto fjalë janë të kota. Sa do që të flasë unë, ti hallën e përgjegjësisë një lloj do të ndjesh, sidomos ditët e para. Por mos kujto se do të jesh vetëm. Se vetëm mua më ke këtu në Tiranë. Ditët e para ashtu do të duket, po pastaj do mësohesh. Po s'ka përse të vi tu. Thuaj atij shoferit që erdhi. Unë e gjej vetë o pëllcas. Çudi, s'më ka bërë vaki kurrë kjo punë. Tu një tjetër. Tu një tjetër. A mund të ndimoni pa? Qfar? Po, nuk në ndizjet ajo makinë aty. Po mirë. Qfar ka?
Thash njëherë mos është korrenti, po nga që më ka hipur gjaku në kokë si bie dot më të tani. Ore gjikse, harrova të të pyesu. Përse të thirë? Po ja, me emruan këtu në Tiranë. Ashtu? Do me thënë a ike. Po ku? Në ministri. Në ministri? Po çfarë? Inspektor për sigurimi teknika për... Jo, jo. Pa provoj njëherë. Lere, lere. Po ku bre gjik? Apo është sekret? Po pse nuk e thua drejtje mori? Jo, jo, tani nuk kam sekret. Po ja ashtu. Mos i bërë gjë drejtor drejtorie? Jo, zëvëndës. Zëvëndës? Po çfarë zëvëndësi? Ama për zëvëndës të thrasin urgentisht? Zëvëndës minister. Zëvëndës minister? Luaj vëndit mëre. Je në vete? Po ti e për të kapë në qabre gjik. Drita, të lutem kjo është urim, prandaj më takon mua të paguaj. Kur të marim shtëpi, do të na vini. Pa tjetër. Kurse tani? Shoqe, një minut. Faleminderit. Ka gjë. Kjo është familja ime. Im shoq dhe dy fëmijë. Burri është traktorist? Po, traktorist. Kur u fejuam, isha kooperativiste e thjeshtë, si isha bërë akoma brigadiere. Kurse tani, kam dalë për faqet zezë, isha e lodhur me pluhur. Kishtë arë një reporteri revistës. Kujtimi bukur. E morë me vete sot më gjesë, nuk e di përse. I ka me nëzitim, fëmijit me zibëm gati, autobuzi nuk priste. Im shoq nuk e dinte përse më thërisnin, asu nuk e dija. Edhe, sikur, tani gjithë bara shpisa di do t'i bjeri për disa kohë, derisa të marim shtëpi këtu në Tiranë. Mos nuk e erdhi mirë që... Nuk di se çfarë të them, po se si është bërë këto kohët e funit. Ka rasisur të më thrasin disa herë në seminare, në aktive kombëtare. Tani do të shkputem për disa kohë. Ndoshta i duket sikur po largohemi nga njëri tjetri. Sidomos tani kur ta marr vesh që jam emëruar drejtoresh drejtorie. Ç'do të thot? Si do ta pres emërimin dhe largimin tim? Ne shkojmë shumë mirë dhe jemi shumë të lumtur. Po, tani për disa kohë bara shtëpis do t'i bjerë vetëm ati. Nuk di ç'të them. Bardha këto janë vogëlsira që kalojnë letë kur burri dhe gruaja duan me të vërtetë njëri tjetrin. Ashtu them edhe unë, shoqja Drita. Kështu mendoj edhe unë. Bo, bo, ç'të bëra, shiko. Është e vërtetë se ju... O, jo, është e vërtetë, thot. Po pse s'ta mbush syrin ty asi? Gjigën e kemi inxhinier. Njëri të klasës po, minator po ka qenë, njëri më të mirë, më të aftë s'ke ku gjenë. Pikës i kanë rënë. Jo se nuk e besoj, po. Por ti, duhet ta dish mirë se klasa është pushtet sot. Çfarë ke shefin ti? Zvendës ministër e kisha. Por tani e po urim me atë. Sukses. Faleminderit. Ka mundësi që unë të jem shoferi juaj. Shoferin? Po. Se unë punoj në ministrin ku do të vini ju. Shefi im ka 2 javë që ka marrë emrimin në vend tjetër. Sukses e shoku zvendës ministër. Mua më thon lameta fine. Derisa të vini ju, unë do të mbetem në dispozicion të aparatit. Kur të vini ju, kuptohet unë. Nuk e merë do të me mëndë sa më shbërqefi, Orgjik. Kush di që do bëjnë shok të minierës? Shiko se për ndertë familjes rritet mëndja. Arron se që ke kjënë dhe si punoj shokët u të galeris, do të vim drejtë në zyre mjerë t'i ku të futesh pastaj. Lepo nuk e nga ta, jo. Mund t'i pastroj një latë? Lecka është e pastër. Dhe benzina është e pastë. E mira është mishën të nxirëni. Hipni në makinë dhe prisni aty. Ndërkohë unë i kam pasturuar. Nuk është nevoja. Fillove të bësh serviqet tani, Olame. Unë nuk e bëj për... Këtu s'ka asgjë të keqe. Për çdo njeri do t'a bëja. Ju merreni si doni, shoku zëvendës ministri, por unë... Leri ato gjiga është dora jo, nuk i hall ish verishit ai. Dëgjoj këtu. Po deshe të kesh mirë me të, mos bëj shakara tilla.
Të lutem shumë mos bësh akara tilla se janë mizera. Kam 20 vjet shofer në këtë dikasteru. Kam patur lloj-lloj shefash. Dhe asnjë njeri deri më sot nuk më ka hequr ndonjëherë vërtet. Jo për gjë, po se unë vet nuk e lejoj veten të bëjmë problem. E të arrij deri atje sa të shkelim në rast kalbu. Ta merra ku ty? Shko pyet në kuadër. Kam marr apo s'kam marr ndonjë vërtet? M'është hequr apo s'm'është hequr lata e parë? Edhe se kam lënë ndonjëherë shefin mes rrugës si ti unë. E, dhe se nuk thash në gjë të madhe ti. Në fund të fundit një vërtet vogël të bëra. Të lutem shumë mos e tepro. Nuk është puna për rreti këtu, por... A mund të regullosh dot makinën? Këtë bëj, lere këmishën tim. Si të doni shoku zëvëndës ministr? Mos më thuaj zëvëndës ministr. Unë akoma s'kam filluar. Emrin e kam gjik. Ti më nga trove kotë skoti. Kje një 14? Jo, nuk kam. Lere se kam unë. Do të vënojëm i ca, duhet të apur kombaqie. Në regull. Meli, unë nuk jam dakord me të gjitha sa u tha në drejtim të gjikës. Ne jemi të gjithë këtu, e di mirë se sa për para do të shpirë minerën tonë, projekti i ri i bërë nga gjika. Prandaj, unë nuk jam dakord të na e marrin gjikën. Pikërisht se është i tillë pa na duhet ne këtu. Prandaj ju lutem shumë këto gjëra të shënohen dhe në proces verbal. Edhe, po që dakord dhe organizata, ti shënohen dhe në karakteristikë. U rregullua. Po ti flisje e pa gjum. Jo, nuk më flijet. Do t'ikim? Ka qenë truni tretë. Kështu? Shoku gjik, kjo makinë mund t'ju lënë në rrugë. Po të doni bisedojnë dikaster dhe ju qoj unë derin minjerë. S'më kushton asgjë, për kundrat. S'ka nevoj. Faleminderit. Miru pafshin. Faleminderit. Miru pafshin. Asgjë. Sa të fillosh punat njëri hiqe. Dhe gjë mua s'bën për ty ai. Le të punoj sa kohë në një kamion se të bën mirë. Rritani mos e tepro. Ai s'bën në gjithë keqë. I garan motori nuk ka faj. Shoqja drejt oresh. Shoqja brigadiere! Urdhëro! Bugur, e? A thua të kenë marrë vesh minier. Sa i them makinun? Të merë në mëngjes minator e të kthenë bazi dhe zëvëndës ministrë. Të merë përgjezi sektori dhe të kthenë drejtoresh drejtorie. E ka halal defektin që në bërë në Tiranë. Halal e ka? Po që në keme para gjukime ti? O, po, po, e dhe gjonë më gjikë se shtotë. Të fut direkt kallëp e kjo shoqja. Nuk guxon njeriu të bëjë një shaka. Ja, atje ndaloje. Të të qoj deri në fshat. Mos ke frikë se nuk të rrim për darkë, jo? Jo, po shkoj të kim shoqë se po më pret na. A i traktori atje? Po. Dhe të na i zbardhë shfaqje, në? Do përpiqim. Atëherë javën tjetër do të zbresim bashkë në tjera. Mirë. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Miru pashim. Punë të mbarë. Dhe mos e përqafo burin mes të arës. Se tani e kuadrë më shoqja drejtoresh. Nuk ka leze, do të shof shati. Kur të apim dolin? Kur të doni, me gjithë gratë. Me gratë dhe brigadën. Mos ki me rakë, miru pashim. Miru pashim.
Ka njëri lasht? Jo, janë gjithë minier, ka avarin brigadë në eksperimentimin. Ashtu? Po. Me siguri e shumë ushtroje gjatë plasjes. Si ka mundësi drejtje e morit. Shkojmë në minier. Ishe këthyrë në shtëpi njëherë. Jo, jo. Shko po deshe lajmërë në shtëpi se do t'jim bërë merat. I thua e të mos presim po të vonojmë. T'ju them të marrin masat. Për çfar? Vjera ki. Bëjsh të duash. T'ju them të bëjnë gati levatricën. Si? Lash kostumi pra. Saliu. Këtu jam e inxhinjer. Çfarë ju thash? Përse bët plasin kështu? Unë e kam fajn. Plasin e bëra unë. Saliu ma shpjegoj, por... Ne inxhinjeri mi mësuar t'i bëjmë plasje ndryshe. Kemi të rjetën që plasim minat e katit sipërm. Nuk kemi mësuar me këtë sistem. Fajn e kam unë inxhinjer. Na që nga bërë zarar i madh. Si thua t'i gjik. Këta varita regulojmë sot, apo të lëmë për nesër? Që të thanë në Tiran? Do t'a regulojmë sonte. Jo, jo, ti e i lodhur. Shko njërë në shtëpi se je pa gjumë. Pastaj pse kështu? Pse kështu me kostumë? Hajde, shko në shtëpi. Me siguri që ti nuk je kthyer fare. Më mirë që nuk u ktheva. Sikur më ndilte zemra. Merë pistoletën, të lutem. Për projektin Thirën? Jo, me emruan Tiran. Ashtu? Po pse nuk e thua? Po ku? Në ministri. Uroje një zvëns ministrin e ri. Para një orë më lajmëruan me telefon. Hajde urime. Hajde urime inxhinier. Urime inxhinier. Urime dhe suksese. Hajde urime, urime inxhinier. Urime inxhinier. Ku ti bëj birat inxhinier? Aty. Por unë kam hallin gjithë. Ti duhet të më kuptosh drejt. Po unë të dua që të kuptoj. Por ti nuk thua që të mundon. Mosë vjen zorë që gruja jote, po e që madhe u bëra unë, po në do të bëjë dhe atje. Mi disnesh nuk do të nëshoj asgjë. Ti duhet jesh i sigurt për këtë. Po ndoshta një ditë do të vizorë që ke burin traktorist. Kot besim. Fare kot. Pas disa ditësh do të ikëshim. Sa të marim shpinë Tiranë, do të flesh në hotel, apo jo? Po. Dhe do të kemë shumë të vështirë pa ty, pa fëmijët, larkë fshatit. Shumë më vështirë se ju këtu. Po unë do të pres të shtunave. Të shtunave në darkë? Po, sigurisht. Po mos të kesh në një mbledhje. Se në të kundër do të vish njëherë në dy apo në tre javë. Besim, kjo do jetë e përkohshme. Ti ke zemër të madhe. Nuk e di. Nuk e di që më shtin të mendoj kështu. E kuptoj që flasë marzira. Prapë si ndaloj do. Më duke sikur dikush më qëpona mbrapë. Po pse drejt që njëm gatuar kështu gjë? Ne duhet të gëzojë më shumë se kur sot, rrinjë flasin budalë që. Ej, që bëni qëtu me sarës, dashuri! Kaleset, jeni dhe kurë e krua! Jeni në shpi, o varda! Do visë tonë të në fshat, apo do pësnar! Eshtë brigata ime, po iki. Mos o vano, Unë do mbyllë të brazën, pas e dojë. O varda, hajte, bëj, hajte! Kja para me dhe? Jo se i bleva fmive këte që u përmtova. Mere këte, blej i pije dhe karamele. Mi. Sonde do kemi sa thirë. Thank you.
Erdi, erdi. Shko bi gati dushin. Keqe nëna. Erdhe bir? Erdhe. Qen ke lodhur shumë. Kishim avari në minier. E mora vesh. Dhe atë punë në Tiranës e mora vesh. Ti ishte gjallë i tatë, të të uronë të dhej. Me këmë të mbaro, bir. Të ndero shokët, të ndero shpartin. Në nëstende, mund t'i bësh do një herile, po partis kur. Keqe nëna, kur? Faleminderit, nëna.